së Partisë Demokratike si kundër dhe në si gjyetar digital. Çdo lloj akti dhe presioni ndaj kriminelëve elektoral duke filluar nga kryekrimineli Edi Rama dhe duke përfunduar tek falangat e tij në nivele lokale. I garantoj se opozita shqiptare dhe Partia Demokratike do bëjnë gjithçka që këta kriminel elektoral të marrin ndëshkimin e merituar. Njëkohësisht i ftoj të mbajnë parasysh se entuziazmi, se elektrizimi i krijuar sot në shoqërinë shqiptare nga kandidaturat primare e primareve në mbar vendin ka kallë të merë shpirtëror. Si të kandidatët e bodrumit, e mafjes, e grupeve kriminale, bodrumit të Edi Ramës, ashtu dhe tek vet Edi Rama, i cili një akt të pa precedent në historinë 32 vjeçare të zgjedhjeve, me vetdijen se kandidatët e tij janë njerëzit më të diskredituar të shoqërisë. Ka pushtuar vetë të gjitha hapësirat komerciale të reklamave vetëm e vetëm, që t'i vendosë në rësirat ta. A e dinë